Mendoj që opozita duhet jetë sa ma qartë, që shpo bëjmë përpjekit jemi një qartë. Edhe tash, kur po thoni opozita duhet jetë ma qartë, a është e drejt nëse them që jeni ka e përjashtëni, qëfar do mundësie të një koalicioni post-elektoral me vetë vendosin? A, gjdo parti politike që mendon që duhet ta rikthen vendin në binar, duhet bën një qeveri pa Albin Kurtin. Ska të bëjmë Albin Kurtin, okay. Ka të bëjmë e faktin që ata cilët janë lexuesve menshëm, po shohin që Albin Kurti fare nuk e këshillon dhe dëgjon Vjosa Osmani si presidente, fare nuk e merë seriozisht grupin e ti parlamentar në kuvent të Kosovës, farë nuk kanë në ndikim ministrat e ti në vendimare. Unë kam qenë për 15 vjetë në qeveri dhe kam marë vendime dhe qëndrime bashkë me zotin Thaqe, zotin Mustafa, ku shpesh erdhe si jemi pajtu, pa ka një vendimare racionale. Për partneret tanë, sot ka vendimet të cilat mirem sheft nga ana e Kurtit, ku kërkush se din, se si vjetë drejtë një vendimi caktuar, si ke puna dinarit. Në koqë dinarën e ka marë vendimin guvernatori cilit emni nuk ja di ma suna sti. Se në koqë është farë... Meti Smojli, okej. Ne, se nuk e mendova ashtu, për në kuptimin e peshës politike, se mendova për ta fy, se s'ka ma asë një shqecime me ta. Por nuk mundet dikush i cili është, se me tha, no name, me marë një vendim të tilë, pa e marë vendimin një strukturë politike, në konkretisht kryeministri dhe qeveria. Po këto bëhen më sheft, është problem. Prandaj edhe unë nuk e shoh të mund shumë një bashkëpunim me VVN, se nëse hynë PDK-ja edhe një qeveri me vetëvendosin, ata cilët hynë qeveri do të llogarisin që Albin Kurti nuk i ban hesap fare për qëndrimet politike që mund t'i kenë. Nëse dojnë me hynë qeveri me pas në një kerë, ndë një shofer dhe me thonë para shokve duke pi kafet që janë ministrë, është në regull. Pra daj dohet një koordinim mes partive në opozit rrëdhë disa temave bësht, jo para zhëdhor, për pas zhëdhor, qëfar duham një të bëjmë për temen e raporteve tona me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe të orientimit tonë, me Bashkimin Evropian, me dialogun me Serbin, me Shqiprin, me Maqedoninë e Veriut, me ekonominë e lirë të tregut, me mediat. Ky vend nuk guxon të shëndrohet në një autokraci elektorale. Unë e di që me 14 shkurt njerëzit kanë votuar për ndryshim, dhe është në rregull që kanë votuar se si kanë votuar, por nëse opozita nuk e ka një vizion synim të plot, dhe matutje e zoti Kurti qëndron lartë në matit opinionit publik, na nuk jemi asgjë tjetër vetëm se një autokraci elektorale, dhe globalisht na jetojmë kohën e demagogëve, jo të demokratëve, sot 2024-ën, dhe historikisht demokracia ka pas një kërcënim bazik prej antikës dhe ka qenë kërcënimi prej demagogëve. Edhe filozofet antik e kanë pas dilemën çka me bë me demagogët në demokraci, edhe themelues të Shtetit Bashkuar të Amerikës, Thomas Jefferson, Alexander Hamilton dhe të tjerë, kanë pas dilemën se si sillet një demokraci e re me demagogët. Edhe sot globalisht e kem sfidën e demagogëve. Prandaj unë përmenda Orbanin, Kaczynskin, Brexitin... Por mos me thonë që Cipras është paka shumë i njëti... Por mos me thonë të tjirë në rajon, dhe por mos t'la për shtypin që unë kam probleme personale me zotin Kurti. Kam probleme personale, kam probleme të natyres të asajt që nuk me ndoj që ne do t'jetojmë një vend i cili i nështrohet autoritetit dhe vullnetit të një individit, se qka jemi, qka është e drejt, qka është e moralshme, qka është e pamoralshme, si janë raportet tona me botën, asë një asemi nështru edhe tash nuk duhet të nështrupmi subordinohemi një individit. Edhe nëse kjo logjike juja, kjo vi logjike...